shkall i kalojnë çdo ditë këta fëmijë. Si për të shkuar në shkoll, njëjtë edhe kur dalin të luajnë. Prenk Nrica nga fshati Pietrashani i Gjakovës ka vite që këtë shtëpi e ndan me 5 fëmijët e tij. Pas ndarjes nga ishk bashkëshortja, pa dyshim që vështërsit për të rritur fëmijët i vetëm kanë qenë të mëdha. Pash të shtirë, po une jam tash e kam, jam banë si dyqyr si njash, nuk e kam ma problema, të kuptohu. Ma mirë jetej shtash, se kam jetu para 14 vjetë. Për fëmija fjala, si jo për kushte, po kam pas të në jetën probleme nga tresa shtu dhe kam pas si nuk ati të banë, kështu, dhe ka arë problemi dhe në të endamja me ish bashkëshortën teme. Aja nuk ka të leru mi ma i thmina, së kur gjanë ka dhanë dërë heqe për të në, ndash në shtetë, ndash në gjukata, ndash në të jo. Unë i kam i vlatë normal se së heke dërë për të në, për thmi, po këshyri me arritë dishka, me mi o bani një përkushtë pak më të mira. Me gjithat, a i thotë se ja del pasi jetën po akushton atyre. Për mua shtirë, po tash unë ja kam ba menën dyshyrë si ja kam kushtu ma shkurt njëm t'ja kushtu 5 fëmijëve të mi. Nuk e kam problem hish, edhe se s'jam me ish bashkëshortën teme, edhe se kina pas problemet t'una, sanat t'una, po une ja kam kushtu fëmijëve jetën. Nuk e kam problem hish atë punë. Që në fëmijëve kam qef mja kushtu jetën, mja u ba një mundësi pak një tarnë më të mirë, për sanat tjera nuk e kam problem. ...39-vjeçari jeton me asistencë sociale, ani pse shpesh her punon dhe fëmijët i lë vetëm në shtëpi. Jeta jeme është shumë e varfën, jetoj me një asistencë sociale, dhe më thonë marrë që të pension të mëjve se asi, edhe... ...po nëjë që shtu bujkë aty këtu në kushtu më thërë me pastru nej malë, nej mejë, në argatë fizikë. Nuk kam tarma, do më hanë, ma te për mi arri për jetesin e smijve të mi. Krahas vështirësive që kanë me jetesin në një shtëpi me kushte jo esenciale, fëmijët vazhdojnë shkollimin. Fëmijën 13 i kam në shkollë, këto në shkollë Dolit. Njani është në klasë 5, tjetër në klasë 3, tjetër në klasë parë. Shkojnë në shkollë, vinë tonë është bërësia lokale, si i pagunë këtë bosin, jenë i merë tonë. Edhe ta 12, atërë, 2 vëzhdit janë mosh, njani a 4 vjesë, tjetër a 3 vjesë. Unë e kujdesurna për ta, i këshyri, kur t'janë të mija në shkollë, unë e rri këto me ta, vardimisht, kujdesurna. Kur t'vinë pak, këj djali malë sa pak maj malë 10 vjeqë, këj dësot atërë unë më dalë me prene i drungështu për shpe në jasi. Gjithë shka që Nrica nga Gjakova kërkon është ndërtimi i një shtëpije për 5 fëmijët e ti. Unë e kushtet i kam dëbta, unë e kam lypë prej madhe të zëtë, ku shka njim, ku shi një më zëti një shpi për 7.000, venin e kam temin, këto është veni i përgaditun për shpi, po unë nuk mujmë i arrit me një rogë, me një social, me një punë kraj, për shambull fizikë, kishë si përnej, si argat. Jeta me smureve të prishura të kësaj shtëpije po vështirësohet gjdo dit e më shumë për Nrecën dhe familjen e ti.